Mëngjesi i kësaj të diele nisi me lajmin e trisht të ndarjes nga jeta të profesor doktor Selman Sheme, një prej figurave më të spikatura të botës akademike shqiptare me origjinë çame. Ai ishte një studiues i përkushtuar dhe mbrojtës i palodhur i çështjes kombëtare, veçanërisht asaj çame. Prej vitit 1969, profesor Sheme dha mësim në Universitetin e Shkodrës Luiz Gurakuçi si profesori i gjeografisë regionale të botës. Me përkushtim dhe qetësi, ai edukoi breza të tërë studentësh, duke u bërë një model i vërtet i dijes dhe përulësisë. Përtej auditorit, ai u dallua si shkretari i shoqatës patriotike Çamëria, si dhe autori i disa veprave të rëndësishme shkencore që pasqyrojnë historinë dhe trashëgiminë e trevës së Çamërisë. Ndër veprat më të njohura të tij janë vendbanimet në hapësirën historike shqiptare të Çamërisë, Çamëria, vendi, popullsia dhe jeta ekonomike, si dhe Epiri i Jugut Çamëria. Humbja e tij përbëj një dhimbje për gjithë botën akademike dhe për çdo njërin që e vlerëson dijen dhe përkushtimin ndaj atë dheut. Profesor Selman Sheme do të kujtohet gjithmonë me nder dhe respekt.